Atëherë, cila ishte në fakt motivacioni që të shtyu ta bëni një instalacion të tillë? Në fakt, para 2 vite, unë isha aftu prej qendrës florë të bashkore Arabel, dhe cilë me fillu një projekt me i këtu disa artist bashkore shqiptarë dhe jo vetëm shqiptarë për me intervenu në hapësirën publike, me e sirë një film të rejtë artit, ku jo artit do mos dëshmërisht të sjellët vetëm në përmes institucioneve ku ne i shojmë gjithmonë pra publikun në për galeri muze, po edhe tjetë kundërta ku artit të cilët para publiku, në hapsirën publike. Andaj në vitë 2019 Harabeli më ftun me ndu një ide, një koncept, dhe si tilë mu më njerë më kujtu 20 vjetori i Lirisë Pavarësisë e Kosovës, apo 20 vjetori i Lirisë e Kosovës, ku ishte edhe 2019 me vitë 99, dhe si tilë më këmë ndu që është mirë me këmëru atë që kështë ndonë 20 ma erët si puna e refugjatëve të Kosovës që kështë gjithë strehem në Shqipëri, edhe në vene tjera në përrët, pas dhe mos në të shtetë shqiptarë, dhe kjo ishte ideja ku në filloj gjithë shka, dhe në fa mënyre kjo jo vetëm si një përkujtim për të kalumën edhe të popullë shqiptarë si Andejz apo si Këndej Kufirit, po edhe një farë thirje për vendisim për gjithë refugjatët që sot i shojmë në përbote, në përganave të ndryshme të krizis, pra që të ketë edhe një farë në komunikimi dhe me skalumës se popullë shqiptarë, po edhe asaj që ndodhë sot në përbot. Andaj, në Fizinov është vetëm një shpreje që kësha në dëgju në dhe të kalumën prej një vendimi, prej një vizite që ishte të rëndësishme që ishte ba në Shqipërinë atë kohë, ku ba të tire që tashma pavarësia Kosovës apo edhe liria Kosovës duhet të konkretizohet me ato që e kemë sot dhe për cilin përpërvojna me endërtu dita ditës. Por gjithësëse fokusit kryesuar ka qenë pikrisht të thirja mbi të drejtat, mbi ato që ne mundu me gjithë edhe vetë në këtë shpreje, në këtë zinaf me dje u lidhe dhe mire edhe me këtë që përpërjetuem tash, pasi që ne ishim duke punu ma shumë se që një vit edhe pasi që u shtu disa ere për shpak pandemiz, bëse që gjitha ta mundu me gjithë edhe në që edhe pas pandemis në këtë vejë për që ne kemi bazë bashkë me Arabelin. Pa tjetër në ndëruar, ne po i shohim gjatë kohës kër ju po flisni edhe disa pamje, por në të regoni të adim për publikun, ku është i vendosur me saksi, sa do të qëndroj kjo instalacion në krye qytetë në Shqipërisë? Po kjo vepër është mëndu të jetë spaku për 5 vite në Tiran, në gjendet në lumin, në mbi lumin Lana, ku një farë mjërë dy breget e lumin Lana bashkohën me këtë fjalli që besoj ka qimë është ta fjallia më rëndësishme e historisë e vanshme të Kosovës, dhe si tjilë është mëndu të ketë një pozicion ku pëse jo ndo është në parë më në atë këtë një vendim me permanent për me më vendosë në milu miliona dhe është në pjesën e poshë në të ndërtesë e rejë gjukatës për ku fillot për i qendës këtë blokët. Pra është një apsirë ku besë që dëbat dhe provuat me One Vara Landmark që ku vëdë dhe vizitohet direkt edhe nga audienca edhe pse direkt nga rruga ju dhe mos dëshmërisht shqiet. Andaj besë që si një vepër që një përmyre është konkretizuar në këtë dy vite funit do gritë debati jo vëtëm saj përket asaj që është kalumen, po atë kalumen e poblë tonë, po edhe ndërtimit armës e shëshirë ndryshme që vinë nga vatat e luftës që kur tash në shëdë, ndoshta nuk është që përjetojmë të një të nxha po ishojmë tjetë që duke kalu nga vendi yllë, po duke përru me gjithë një strehem, apo edhe një vend ma cigur për Inderuar pyetja e fundit kjo e përmendet për opsionin që të vendoset ose të qëndroj për herë aty, nëse nuk ndodhë diçka e tillë, keni një plan B mbase për ta sjellë në Kosovë?
Kjo vepër është dedikume për Tiranën, pasi që thashë përmëron edhe ata edhe kujton një refugjatë e Kosovës për 20 vitorin e tyre, dhe kjo vepër është marrë për Tiranën dhe një kena një kontratë preliminare për 5 vite, dhe pas 5 vite do të mund me diskutu për gjithësësi për Prishtinë në mundu diçka tjetër, ndërka që kjo për Tiranën dhe një në për Tiranën.